më mungojnë, nuk du t'ja vej fare në si lloj qeverie. Do me thonë, mu më mungojnë investimet në bujqësi që nga 90-ta, edhe deri tash. Unë nuk kam një hambar ku ta mbaj gruën. Do të thonë, kështë çdo fshat. Jo vetëm unë, por çdo kush. Tokat janë parcelizuar, do të thonë, unë kam një dynym tok timen, pjesën tjetër kam marrë me qira aty në që kanë nik, shqiu që kanë nik në Itali, në Spanjë, në Greqi, në Gjermani që japin tokat me qirave që i punojmë ne që kemi ngel këtu. E kuptoa? Po gjitha kjo, do të thonë, hap masave vjen do të thonë duket mërzit, duket tashu që thënë edhe unë po ikën Tiranë po punoj berber. E kuptoj sepse duhet diçka që të shty, nuk të shtyn dot vetëm pasioni, do të thon pasioni maron. Maron kur nuk ke lek, do të thon kur në fund pastaj ngjelesh borxh ka ai që ke marr fidanë, ngjelet borxh ka ai që ke marr plerat e gjërat. Do të thon pastaj bie telefoni orë sekond. Do të thon orë borxhet ke ngel borxh ke banka, ke ngel borxh ty, ke ngel borxh tu. Do të mërzitet fermeri, kupton, nuk është fermeri është pasuri kombëtare, domethënë nuk duhet më mërzit fermeri, fermeri duhet më majt, domethënë më animu sa më tepër që të vazhdoj të punoj, bëja punë. Dhe me që jemi te skemat që funksionojnë, një premtim ishte ai që dukej se do të na premtonte Eldoradon shqiptare, do të ishin subvencionet në bashkëpunim mes qeverisë shqiptare dhe IPARD-it, IPARD 1, IPARD 2, 3-shin nuk do e njohim dot se nduket që të marrë këto treshi duhet të kthejmë ato të dyshit. Se që janë një 30-40 milion euro. Kush i ka marrë? 92 ato, nuk janë as 30 as 40, janë 92 milion euro të shpërdoruara. Po mi do i gjejnë, do i kthejnë çunat. Ato i kemi gjetë neve, i dim se ku janë. Unë personalisht i di shumë mirë pak. Biles në një matematikë shkurt, nëse ke kohë, mund t'i përllogarisë, kupton, por... Po kemi edhe 2 minuta kohë për këto. Problemi është këtu. Përse, 92 milion euro. Fondet e IPARD-it kanë shkuar në personat e afërt të lartë madhërisë të ti. Kështu që dihet botërisht, sepse po nuk je mik ose i afërt i lartë madhërisë, nuk mund të përfitosh dot fondet e IPARD-it. Fondet e IPARD-it janë fonde nga Bashkimi Evropian, që duhet shkojnë drejt për drejt në fermerët. Dhe në njerëzit që punojnë. Fondet e IPARD-it kanë shkuar në pikat e grumbullimit. Kanë shkuar në magazina që janë bërë kot në kot buzë autostradave, e në fabrika vere e në agroturizma që nuk kanë lidhje fare. Unë e theksoj dhe njerë. Unë nuk jam kundër ndërtimit dhe zhvillimit turizmit vend. Por fondet e IPARD-it i përkasin fermerve, i përkasin investimeve direkt në ferm, direkt në fush, i përkisnin punëtorëve të shkret që të rritej dita punës, të investoheshin mjete bujësore, të rritej numri krerëve i kafshëve dhe të bëjë gjithçka e mirë për bujësinë, të punoheshin tokat djerë, të pastroheshin kanalet kulluse, sepse është zero investim në gjitha krat, jo të ndërtoheshin magazina dhe fabrika buzë autostradave nga personat miq dhe të afërm të lartë madhërisë së tij. Unë... Që do një magazinat që fësë s'kanë produktu për? Se kanë da 20% që në aty, është 20% që në mes, nga 1.400.000. E këtër, po, dhe të shtonë në planin a fatë mesëm, ato që fësë rrimë bosh magazinat? Po, magazinat bosh janë? Magazina sot është magazin, njësë bëhet hotelë. Njësë bëhet diçka tjera. Kemi dhe persona në lushnjë që kanë qenë me statusin gjoja jo të përndjekur politike, jo kanë qenë edhe deputet kraut djathë, ku dimë se qa, dhe kanë marrë fonde për bujësin dhe kanë bërë hotelë. Hotel. Ka marrë fonde për linjën e salcës, në fabrikë salcës, dhe ka investu në hotel. Edhe nga ka dalë ministri i policis, i punëve të branshme, e ka trumpetumet madhe aty, thot, risi për qytetin. Dakor, risi për qytetin, po janë fonde dhe bujësis, ato. Jëtë mi bështi mu hotel me karta aty. S'kam nevojë unë për hotel me karta, janë fondet e mija, janë fondet e traktorit, grurit, ministrit, naftës. Me gjitha dhe. Kush është para e më e çuditshme që keni parë përveç kësaj të kartës, e shpërdoruar nga këto tipartit? Keni një që ju ka tronditur? Para e më e çuditshme, po, ndërtimi ish repartit ushtarak në Surrel. Kjo e këti... Nuk e di, unë tani e kuj e këti e ati, nuk e di kujtë. Pse ato janë fondë bujësie? Po, fondë tona janë ato. A një e gjesh lutës. Ku shkojnë ato? Ato nafta jonë. Pse se marim naftën? Ku është nafta jonë ato? Kemi 6 muaj që aplikojmë. E është viti 3 që nuk në jepen lekët e lobëve. Ku është nafta jonë ato? Nafta jonë hidhet anijeve të ati në për flotë. Edhe shëtit aji. Edhe ajo flotë që ka ardhu që ka ato anije aji është dhurat për shtetin shqiptar
nga donacioni i qeverisë japonisë, nga Ministria e Bujqësisë japonisë, që ajo flotë të përdorej për Ministrinë e Bujqësisë Shqipërisë dhe zhvilloj vendi jonë. Jo të shkonin ato fitime në gjep personal. A i thotë që i ka për me kredi? Me cilën kredi? Në për banka. Shkoj të jabi llogaria, po se ekziston, ku të jabi llogaria? Ska ku jep llogaria. Ke ish komunistët, tu drejtojnë ish komunistët, kemi një sistem gjyqësor që kemi në krye ish komunist. Bijtë e ish komunistëve, nuk mund ta drejtoj biri një ish komunisti, birin e një komunisti. Tu është komunizëm, më shok, pikë mua bedi. Po thuj, mirë ne, që kemi investu, e kemi mëndu, tjetojmë këtë vënd, jam 34 vjeç, unë 35 vjeç, kam 22 vjet në biznes, që i luftoj familjarisht atje. Kam 250 hektar tokë, 10-15 traktor, punoj e bëj, edhe kur vjen puna, jam njeriu më i mërzitur. Edhe pse? Ky tha do t'i mbrojmë, ky kolegu im tu.